Përshëndetje dhe mirëseerdhët miqtë e Oferta e ditës. Rishihemi përsëri së bashku në këtë format në cilin synojmë gjatë gjithë kohës për të cilët tek ju rezortet më të mira, destinacionet më të kënaqshme, por gjithashtu ofertat më të mira të cilat vijnë nga partneriteti ynë I përhershëm me Vastur Operator. Ditën e sotme do t'ju çojmë drejt Antalias. Në këtë episod do të kemi mundësinë për të paraqitur para jush Amara Luxury Resort. Është një prej rezorteve më luksoze, padyshim është pjesë e një brendi të njohur I cili ka qenë tepër trend për vitet e kaluara, por që gjithashtu e ruan traditën për çijuar pushimet tuaja, qoftë për sa I përket strukturës kryesore, arredimit të brendshëm në formën se si do të ndiheni me të vërtet në një arredim luksoz apo në një strukturë luksoze e cila do t'ju ofrojë të gjitha facilitetet e nevojshme. Kemi të bëjmë me kopshte fantastike, të cilat do t'ju japin atë aromën e nevojshme teksa do të shkoni për shembull në kompleksin e aquaparkut, kompleksin e pishinave apo edhe drejt plazhit privat I cili do të jetë fare pranë rezortit. Do të keni mundësinë që së bashku me të veshjet tuaja, gjithë familja të argëtohet në këtë aquapark fantastik për t'i dhënë edhe më shumë shpejtësi ditës suaj, larg monotonisë por gjithashtu energjinë e nevojshme. Pse jo për të ruajtur dhe për të shkrepur disa foto të cilat do të shërbejnë si kujtime tepër të bukura, por edhe për të na dhënë argëtimin e nevojshëm që edhe të rriturit të japin atë fëmijën që kanë brenda vetes gjatë 7 ditëve të qëndrimit nën konceptin ultra all inclusive. Padyshim që do të keni mundësinë për të pasur akses në plazhin privat të këtij resorti, I cili do të jetë fare pranë, por gjithashtu do të keni mundësinë për të çijuar akomodimin fantastik në dhomat më të mira të kategorive të ndryshme të cilat mund të jenë standarde deluxe, gjithashtu edhe suitat apo edhe suita presidenciale për ata të cilët e duan kulmin e llastimit. Do të keni gjithashtu edhe mundësinë për të çijuar ushqimet më të mira në restorantet, restoranti kryesor apo edhe restorantet a la carte, të cilët do të sjellin paksa prani jush shijen italiane, shijen aziatike, shijen meksikane, por gjithashtu edhe shijen vendase. Këto janë katër restorantet kryesor, por padyshim nuk do të mungojnë edhe restorantet tematik, të cilat janë pozicionuar drejt ushqimeve të peshkut apo edhe të ushqimeve të detit apo gjithashtu edhe ushqimeve të zgarës, ndërkohë që në të njëjtën kohë nuk do të mungojë edhe aktivitetet gjatë ditës, pra për të çijuar akulloret apo edhe ato ndërmjet vakteve në zonat përreth. Kështu që për sa I përket Amara Luxury Resort, është një prej rezorteve më të mira për të çijuar pushimet tuaja si një familje, por edhe për ata të cilët duan të nisen si çifte, padyshim që do të keni mundësinë për të realizuar surprizat më të bukura për të dashurit e zemrës, mjafton që të keni një kontakt me recepcionin dhe për të kërkuar gjithçka që do t'ju nevojitet për të realizuar një surprizë të veçantë dhe ata do të jenë në dispozicionin tuaj. Kështu mbyllet oferta për Amara Luxury Resort. Tani është momenti për të diskutuar detajet teknike të ofertës. Për nisje nga Tirana drejt Antalias me një charter tepër komod do të keni mundësinë për të vizituar këtë resort nën konceptin ultra all inclusive në datën 29 Korrik. Është kulmi I sezonit dhe Vastur Operator ka menduar për një çmim të reduktuar nga 1162 euro që bëhet 1089 euro për person. Kjo ofertë është e vlefshme sot edhe nesër, ndaj duhet nxitoni për të bërë rezervimet tuaja nëpërmjet dy formave të komunikimit. Një telefonate në numrin afishuar në pjesën e poshtme të ekranit 069 70 13 13 1 apo gjithashtu edhe duke kontaktuar me agjencinë tuaj të preferuar Vast Member. Kjo ishte oferta e ditës për sot për Amara Luxury Resort. Së bashku ne do të rishihemi në të tjera oferta me të tjera destinacione po kaq fantastike. Deri atëherë, miropafshim dhe ditë të këndshme.